Ndalemi tek iftuari i ditës, sot do të flasim më konkretisht për COVID-19 në vendin ton. Fatkeqësisht edhe ditën e djeshme duhet thënë që janë numëruar raste sa i takon infektimeve. Kemi patur fatkeqësisht 3 viktime dhe 141 raste të reja të prekura tani me COVID-19. Nga ana tjetër, jemi në mes të muajit gusht, në shtator pritet që të fillohet procesi mësimor. Në fakt, është diskutuar të ketë një kombinim mes mësimit në shkollë dhe ati online, kështu të paktën mendohet të nisë procesi mësimor në 14 shtator. Por, a do duhet të kthehen nxënësit në bankat e shkollës? Në fakt, ky është një diskutim jo vetëm në vendin ton, por në mbar botën. Do të diskutojmë ne tani në këto momente me epidemiologun Ilir Ali Mehmeti, e kam në lidhje telefonike. Po, e kam. Mirëmëngjes, doktor. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Një ditë mbar. Një ditë mbar dhe për ty, faleminderit që u riktheve në kontaktin e mëngjesit. Doktor, në këndvështrimin tënd, po serviren shumë shifra alarmante sa i takon infektimeve të reja COVID-19. Ndërkohë nga ana tjetër duket sikur ky virus tani më po merr jetë njerëzish jo vetëm moshën e tretë, por edhe grup mosha të tjera. Çfarë po ndodh në këndvështrimin tënd? Asgjë e çuditshme me këtë virus, ishte i çuditshëm në mars-prill, nuk është parë i çuditshëm tani. Ajo që neve po shohim është rrjedhoi direkte e shtimit edhe numrit testeve. Pra ne kemi 141 raste të zbuluara dje dhe patëm 625 teste që i bje rreth 22.8%. Ditën më parë kishim 601 teste 140 raste, ndërkohë që për shembull në datë 3 gusht, po marr një shembull tjetër, ishin rreth 460-470 teste dhe numri personave ishte rreth 107. Pra është mbetemi ke dikundër mjet 22-23 dhe 24% të testeve pozitive. Pra, në që ose do bëhesh 1000 teste, sot nuk do kishtë asë një çudi që të gjeni 220-220 ra. Pse? Sepse në çdo shtet ku është bërë studimi hetimi epidemiologjik, të kështë një hetimi epidemiologjik, është bërë në re që vetëm një fraksion i vogël i rasteve zbulohen për mes hetimit epidemiologjik. Ka shumë të e për raste në komunitet, të cilat variojnë nga 6 herë më shumë deri në 50 herë më shumë, dhe këto janë vendet të Europës perëndimore që i kanë raportuar këto shifra. Pra, nuk ka pse Shqipëria të jetë jashtë këtij logjike. Si rrjedhojnë, neve duke bërë më shumë teste, që është shumë okej që ti bëjmë më shumë teste, zbulojmë më shumë raste dhe si rrjedhoi fillojmë kuptojmë edhe disa persona të cilët po vdesin me COVID-19 dhe që më parë ndoshta nuk zbuloheshin. Por, doktor, të ndalemi pak, këtu, mendon realisht që janë të konsiderueshme testet që bëhen në vendin tonë? A nuk duhet të kishte më shumë testime? Patjetër, shumë më shumë testime duhet kishte, për këtë kast një lloj diskutimi. Konkretisht, dje janë bërë 625 testime, ku janë konfirmuar për tyre 141 raste të reja. Eksakt. Pra, neve kemi një parasysh një diçka. Nga pamja hetimit epidemiologjik, ka një kriter, ka një benchmark, një standard organizata botërore shëndetësisë që thotë, jo më shumë se 10% e testeve duhet dalin pozitiv, për të kuptuar që hetimi epidemiologjik është të paktën në nivel të kënaqshëm. Ne jemi diku ke 23%, që gjithë këj muaj rreth e rrotull 22-24% që të ka qenë. Kështu që jemi shumë lartë në krahasim me standardin, duhet që të shtojmë shumë numrin e testeve në mënyrë që kjo përqindje të bjerë poshtë 10%. Në Shqipëri, ky standard është arritur praktikisht vetëm në muajin ndërmjet fundit të prillit dhe fillimit të qershorit. Në periudhat e tjera, jashtë kësaj periudhe nuk e kemi arritur kurrë. Dhe nëse e mbani mend, në fund prillit dhe fillim qershorit ne kemi pasur pothuajse fare vdekje. Pse? Sepse njerëzit identifikohen, izolohen, bëjnë kolegët, familjarët, shoqërinë, dhe e dyta identifikohen më herë dhe trajtimi mund të fillojë më herë. Si rrjedhoi, trajtimi është më i mirë. Patjetër që testet duhen shtuar shumë më shumë dhe ne e dimë fare mirë që jemi të fundit në Europë për numrin e testeve.
Pikërisht. Ndërkohë, para disa ditësh na ke njohur personalisht me një lajm të mirë sa i takon COVID-19 me anë të një postimi që ke bërë në rrjetin tënd social Facebook. Thuaj që të gjithë ne pavarësisht nga profesioni dhe edukimi kemi dëgjuar gjatë javëve të kaluara se virusi tani më ka pësuar një mutacion të ri. Apo jo? Po, ka pësuar disa mutacione. Na e shpjegu më konkretisht. Ky është në fakt një studim i kryer në laboratoret më të mira të virologjisë. Patjetër. Ai është një prej studimeve që është një nga më elitare, dhe kjo është arsye pse kam zgjedhur, po studime ka shumë. Çdo virus i ri që hyn trupin e njeriu ka një tendencë të bëjë mutacione në mënyrë që të përshtatet të trupin e njeriu, sepse tendenca virusit është përshtatet, nuk don ta vrasë barkin e vet, duke vrarë barkin e vet, vdes dhe vet virusi. Pra, tenton të mbaj një përshtatje, aq sa i duhet. Ky virus, në fakt, po bën më pak mutacione se sa shpritet për një virus të ri, pra rreth 2-3 në muaj, ndërkohë, ama nga krauti është një virus shumë i gjatë, po ta vejmë në metra, po ta qujmë në metra, gjatësinë e RNA-së të tij. Dhe si rëdhim bën mutacione, çka ndodh? Një nga këto mutacione është pikrisht nxjerrja më në sipërfaqe e kësaj zonës që lidhet me receptorët, pra që bën kundërhyrjen qelizë. Duke dalë më në sipërfaqe, ai lidhet më lehtë me receptorët e qelizave tona, që do të thotë rritet transmetueshmëria dhe ne e shohim që transmetueshmëria rritet. Dhe nga krau tjetër ama e bën më të sulmueshëm nga sistemi jon imunitar. Pikrisht kjo zonë këtu sulmohet. Kjo është më e zbuluar dhe si rrjedhoi goditet më shpejt. Pra, e bën dëmundjen më të lehtë. Pra, transmetohet më shumë, por është më e lehtë. Dhe ky studim është bërë nga laboratorët Los Alamos, ju e përmendët, që janë laboratorët qeveritar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një nga ndoshta laboratori më i mirë i virologjisë strukturore. Studimet tjera të bëra në Spanjë, pra qytet tjetër, shtet tjetër, zonë tjetër, virus tjetër e me radhë, tregojnë po ashtu mutacione që shkojnë në favor nga dalësimit të shpejtësisë të infektimit qelizave, kjo i jep kohë trupit që të reagojë, pra kur infektimi është më ngadalë, dhe gjithashtu një numër më i vogël qelizash të infektuara. Pra një infeksion më i lehtë, por transmetueshmëri e rritur, që shkon në favor dhe të virusit dhe tonë, dhe hyn atë që ne quajmë bashkëpërshtatje virus bartër. Ne kuptoj. Mirë, doktor, jemi në muajin ngushtë, ndërsa shtatorin, vjeshtën e kemi përpara shtatorin, tetorin e muajit në vazhdim. Në këtë vështrimin tuaj personal, çfarë pritet të ndodh? Absolutisht që kam përshtypjen që shumë njerëz janë në panik me atë se çfarë do të ndodh. Nga ana tjetër është sugjeruar, është këshilluar, është paralajmëruar që shtatori, tetori, pra vjeshta do të jetë sa do të jetë një fazë shumë e keqe që do të kalojmë, ndërkohë COVID-19 do rikthehet kështu fuqishëm fare. Janë thjesht fjalë që absolutisht ju kanë përshtypjen që keni një influencë në këtë fushë, duhet ta çoni zërin më të madhe për të ndërgjegjësuar dhe për të qetësuar popullatën. Ndërgjegjësimi patjetër që duhet gjithmonë, e vetmja gjë që bën punën 100% është mbajtja e distancës. Evitimi grumbullimeve, kaq. Ky është e vetmja gjë. Në vjesht, doktor. Çfarë do të ndodh? Në mendimin tim do kemi një situatë pak a shumë siç e shihni, ne kemi një situatë të rrafshët edhe në këtë moment, pavarësisht që është më lart se sa ajo rrafshësia që kishim më pas. Numrat janë pak a shumë të njëjtët, nuk kanë ndryshime ditore, ju e shihni po të njëjtit numër të shtruarish, po të njëjtit numër vdekjesh ditore, po të njëjtit përqindje e rasteve të reja në varësi të testeve. A nuk është një arsye, do rritet. A nuk është një arsye tjetër që të merakosemi pse jo duke pasur parasysh që do rikthehet edhe gripi sezonal? Kjo është një pyetje që po mundohemi të japim përgjigje dhe para dy ditësh zyra kombëtare e statistikave e Anglisë nxorri një informacion dhe thotë në 11 javët pra nga fillimi i qershorit deri më sot në Angli ka shumë më tepër vdekje nga gripi se sa nga koronavirusi. Pra, ai gripi sezonal që kemi pas në një herë frik, që ka qenë thjesht grip, koronavirusi ka rënë poshtë. Kjo është një lajm i mirë. Ama duhet marrim parasysh një element. Ndërkohë që Italia, Spanja, Franca,
e me radh e patën atë valën e madhe të virusit në Mars, ne e dim gjithë, e kemi parë gjithë apo jo. Shqipëria dhe vendet e Ballkanit, duke qenë se u friksuan dhe duke qenë se i dinë që spitalet e veta nuk i kanë në nivelin e Europës perëndimore, morën masa mbyllëse totale, duke mos e lënë virusin të lirë, dhe po herë ta vonë do e hapësh, dhe kjo që shohim ne sot është pikërisht e curia natyrore që do kishim parë dhe në Mars. Dhe në këtë moment këtu duhet të kalojnë javët e caktuara, siç i kaluan Anglisë, siç i kaluan Italisë, siç i kaluan Spanjës, Francës e më radh, në mënyrë që kjo kurbë të binte dhe të kthehej në nivele krejtësisht normale. Neve duhet presim, duhet bëjmë durim dhe disa javë tjera dhe do ta shohim që edhe tek ne kjo do bjerë, sepse në çdo shtet kjo ka rënë. Doktor, mendoni realisht që është fryrë COVID-19 në vendin tonë sa i takon informacioneve që mund të jenë të vërteta apo pa vërteta? Duhet të ndaj një lajm tragjik me ty në këto momente që vjen nga sanatoriumi ku një 29 vjeçar i prekur me COVID-19 i ka dhënë fundjetës, duke u hedhur nga kati treti sanatoriumit, si pasojë e gjendjes së rënduar psikologjike pikërisht nga infektimi që ka marrë. Në orën 4 të mëngjesit ka ndodhur kjo gjë. Kjo është një fatkeqësi, po e marr vesh për ju, nuk e di, vjen shumë keq. Është ngushëllim familjarëve. Ngushëllim realisht, po realisht a mendoni që po fryhet shumë COVID-19 në vendin tonë? Ndjes dhe një herë pyetjen. A mendoni që ka një seri informacionesh të vërteta të pavërteta, duhet të bërë një selektim? Patjetër që ka një seri informacionesh të pavërteta dhe frikësuese më shumë se ç'duhet, për këtë është bërë një studim në një grup ndërkombëtar dhe kanë vënë re që 87% e lajmeve mbi COVID-19 janë ose false, ose komplet të pabaza, ose të trilluara, ose stigmatizuese. Pra, fatkeqësisht kjo është bota e internetit, ku çdo njeri i shkruan diçka dhe botësohet tre rreshta të shkruar dhe i mendon për të vërtetë. Si ky fakti për shembull që thuhet që vdesin të gjithë edhe të rinj dhe mendoj që ky 29 vjeçar ka pas një problem psikologjik në këtë drejtim, se besoni mu, po t'jeni aq të smur sa që t'jeni në risk për COVID-19, nuk e forcë ngrihesh nga krevati dhe pjidhesh nga dritarja. Kështu që ky është një terr informacioni që duhet syr, të rinj goditen shumë më lehtë nga virusi, vdekshmëria tek ta është shumë fish më e ulët se sa tek të vjetrit, nuk po themi që është zero, po themi që shumë fish më e ulët. Në studimin që ka bërë qeveria spanjolle, në të gjithë popullatën spanjolle, ka parë që deri në moshat 50 vjeç, qoftë për meshkuj, qoftë për femra, vdekshmëria nga COVID-19 është më e ulët se sa vdekshmëria nga gripi sezonal. E kuptoj. Mbi moshat 50 vjeç, pastaj kjo hipon shumë eksponencialisht. Ndërkohë, doktor, por duhet ta kemi të qartë. Më thuaj. Po, ju dëgjoj. Jo, po doja këtë pjesë që duke qenë se nuk kemi dhe shumë minutazh, më beso. Po. Janë të rinjt ata të cilët mund të infektohen më lehtë, por nga ana tjetër kemi parë dhe po shohim çdo ditë që janë ajo kategori personash, ajo grup moshë që nuk do t'ja di për COVID-19. Patjetër. Ministra, si çdo gjë tjetër, pra, si është një kosi, njësoj si duhani, ne e dim fare mirë që mund të vdesësh nga duhani. Kemi mbi 4000 vdekje vjetore çdo vit nga duhani në Shqipëri, dhe askush nuk do t'ja di për duhanin. Është e njëjta gjë. Pra sociologjikisht kjo nuk duhet na çuditë. Se kjo ndodh me Covidin. Është njësoj si kur pim pije të shoqërosura, e dim që do na bëjnë dëm, e dim që mund të vdesni për të. Vazhdojmë pim. Po si do i bëhet? Me këtë. Po si do i bëhet, doktor? Kjo është natyra, kjo është natyra njerëzore, duhet ta marrim parasysh këtë fakt. Ne duhet të punojmë me të patjetër, po deri më sot natyra ka fituar gjithmonë ndaj nesh. Kështu që duhet ta marrim parasysh këtë fakt. Unë ju dëgjova pak më parë kur juve para se të hyjni në kontakt që folët për shkollat, pra për moshat edhe më të vogla, jo më të rinj, po ju them dy pozicione zyrtare të CDC-s amerikane dhe të ESTDS-s, që është janë dy që është europiane, dy autoritetet më të mëdha për kontrollin e smundjeve, që thon shumë qartë që nuk mendojmë që shkolla
do sjellë transmetim komunitar dhe nuk mendojmë që ka risk të shkaktuar për komunitetin nga sistemi shkollor. E kuptoj. Doktor, përpara se të kalojmë në këtë pyetje, Skënder Brata, i shefi i urgjencës kombëtare, ka deklaruar ditën e djeshme se do shikohet mundësia për shtrëngim të masave, nisur nga rastet e shumta, por kurse si nuk mund të mendohet të rikthehet karantina. Për çfarë kufizimesh mund të bëhet fjalë në këndvështrimin tënd personal? Këtë duhet pyesim doktorin e nderuar, që tha nuk mund ta di se për çfarë ka fjalën. Por në këndvështrimin tënd, cilët janë të rëndësishme për të kufizuar sa i takon bizneseve kanë fjalën? Që mund të përbën një risk sa i takon infektimeve me COVID-19. Unë nuk do nisesha kështu, unë do nisesha nga të dhënat që kanë nga hetimi epidemiologjik. Pra, në qofë se ata e din paka shumë nga ku po meret virusi, kushe, sepse ne jemi në gjendjen që kemi transmitim me grupe, jo transmitim komunitar. Në qofë se ato e din ku janë grupi, ata mund dhe projnë ke kjo sistem grupesh. Por, klasikisht, janë biznese me shumë njerës, që do të thotë fasoneri, industri, zyra me shumë njerës, për shumë call center, por ajo që neve vejmëre për ditë, ne mund të thjesht hapni lajmet për këtë, është që ka shumë raste në administratë. Në vërtet. Ka shumë raste që vinë si rjedhime e spitaleve, po spitalet janë të njohura për këtë, nuk është në një qudi spitalit. Administrata ama është një qudi, se po të nëllë në administratë, do të thotë që aty nuk po të respektohet asgjë. Është momenti që këtu të ndërhyjmë, sepse ju e vutre që neve hapi një ndërhyrje rreth 3 javë më parë, 3-4 javë më parë për mbylljen e lokaleve të natës, për heqjen e muzikës, dhe në qoftë se vini re, çdo mas efektin e ka rreth 2-3 javë më mbrapa. Mund të shihni fare qartë që nuk pat ndonjë efekt apo jo. Sepse në fakt nuk është problemi aty. Mund ta lidhësh me atë fakt, po njeriu që e çon virusin në lokalin e natës, ndoshta i kishte marrë gjatë punës. Ndoshta i kishte marrë në administratë. Se janë po të njëtit njerës, edhe në jetën e natës dhe të njëtë ditës. Edhe në dasma gjithashtu. Në dasma, në ceremoni mortore, të gjitha këto, pra ku ka grumbullim, duhet të evitohen. Por, duhet marim parasysh një diçka, duke marrë një mas taktuar, bëjmë edhe një dëm nga krau tjetër taktuar. Pra duhet kemi kujdes që benefiti që marim nga kjo mas, mos të jetë më i ullët se sa dëmi, pra mos të bëjmë gabim që të shkaktojmë më shumë dëm se sa të shkaktojmë smundja. Kjo është e rëndësishme, pra të mbyllësh dhe një herë krejt ekonomin është një dëm aqë kolosal, aqë pamatshëm, sa që absolutisht nuk mund ta logjikojmë rikthimin në të. Kuptoj. Ndërkohë, në këndvështrimin tënd, a duhet të kthehen në nxënësit në bankat e shkollës në 14 shtator? Shtatorin tani e kemi afër. Ndërkohë, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën tani më po bëhen diskutime sa i takon, a duhet të hapet procesi mësimor apo jo? Patjetër, diskutimi është gjithmonë mirë që të bëhet, në botën shkencore diskutimi bën mirë, shkenca ecën përpara përmes pyetjeve, është shumë okay kjo pjesë. Çfarë kemi neve sot nga evidencat? Evidenca nuk ka dhe aq shumë, po ja them drejtë, nuk ka dhe aq shumë, disa prej tyre nuk janë të besueshme, pra duhen eliminuar, por çfarë shohim? Shohim që nëse krahasojmë disa shtete në mënyrë të çuditshme, shteti që është më mirë nga ana fëmijëve, gjeni se kush është në Europë, Suedia. Nuk i kanë mbyllur kurrë shkollat. Në vërtet. Tjera pastaj shtete që i kanë hapur ndër më parë ka qenë Danimarka, ka qenë Holanda. Ka shumë shtete që i kanë hapur shkollat, Anglia i ka hapur shkollat. Pra, shumë shtete që kanë pas situatë epidemiologjike të rënduar, Belgjika, e me radhë, i kanë hapur shkollat, dhe çfarë vënë re? Vënë re që efekti shkollës është mërsisht shumë i ulët. Se, e dinim që në fillim këtë, ka dy arsye, ku ndodhet shkolla për arsye infektive. Kur R-ja është më ulët se 2, kur një smundje ka rënë më të ulët se 2, ju e keni mësuar tash këtë koeficientin. Në Shqipëri ka qenë rreth 3.9 në mars dhe pastaj mbeti diku ke 2.5, dhe ku një smundje ndodhet gjerësisht tek fëmijët dhe jo tek rriturit. Ndërkohë që kjo është një smundje në të kundërt, ndodhet më shumë tek rriturit se sa tek fëmijët. Sa për shembull, gripin sezonal në 50% të mbi 50% rasteve në shtëpi janë fëmija. Këtë smundje këtu në Gjermani ku është bërë studimi, në 0.1% të rasteve e ka sjellë fëmia
nga shkolla. Pra jemi shumë lart kriterëve epidemiologjike që çon përmbylljen e shkollave dhe unë ju a përmenda pak më parë, kemi dy qëndrime zyrtare të autoriteteve më të larta të SBA-s dhe të Europës, që janë qendrat për kontrollin e sëmundjeve, CDC, CDC amerikane dhe European CDC, të dyja qëndrojnë tek fakti që nuk ka asnjë evidencë që shkolla është dëmtuese apo rrit transmetimin komunitar. Si rrjedhoi nga krau tjetër, ama mbyllja e shkollave sjell një dëm të pamatshëm. Di me siguri çfarë dëmi sjell shkolla, nga krau tjetër nuk po gjejmë ndonjë benefit nga mbyllja e shkollës. Doktor, automatikisht këshilla është hapja e shkollës. Të hapen. Mendoni të hapen dhe universitetet? Se dhe kjo është... E, universitetet ashtë është diçka ndryshe. Së është diçka ndryshe. Sepse përveç moshës që është më e madhe, pra ka një transmetueshmëri më e lartë kjo moshë, ka një dhe një dy elemente të tjera. Pari, pa njerëz kanë jetë sociale shumë të lartë. Pra nuk është si fëmia që laj faj me ato nxënësit e klasës, mësuesën dhe nga shtëpia në shkollë shkon. Universitari ka një jetë sociale, del, takon, bën, është shumë, ka shumë të tepër numër kontaktesh. Ndërkohë, elementi një, elementi dy është që shkolla ka karakter rajonal, ndodhet në një lagje të caktuar, pa ka shumë janë nxënësit asaj lagje që takohen. Pra, i ngjan shumë situatës epidemiologjike të asaj lagje. Universitetet jo, vinë nga gjithë Shqipëria, madje edhe nga jashtë. Kështu që neve bëjmë aty një mix situatash dhe nga gjithë qytetet dhe këta janë studentë që patjetër këta kthehen dhe në shtëpitë e veta në fundjavë me radhë. Pra, kemi është një përzierje shumë e madhe dhe kjo duhet parë më me kujdes. CDC amerikane thotë që për sistemin para universitar nuk ka nevojë të testohet, ndërkohë që për universitetet këshillohet testimi me PCR përpara hyrjes nëpër kampus. Mirë, doktor, kemi mbërritur në fund të kësaj bisede, por para se të falenderoj, nuk e di, ndoshta një këshill për të gjithë dëgjuesit që na dëgjojnë në këtë moment, duke përfshirë dhe vendosjen e maskave, që duket sikur për ne shqiptarë, për të gjithë në fakt është shumë po shumë e vështirë. Është, nuk e di se si ju e keni parë këtë pjesë, po për mua personalisht është e vështirë të shohësh njerëz teksa heqin dhe vendosin maska në mënyrë të jetë të çuditshme, thua se janë kështu peceta hundësh. Kështu që një mesazh, nëse mundesh. Mesazhi është që në laborator maska ka një funksion shumë të lartë, pra në kushte eksperimentale është parë që maska ka efikasitet. Në kushte të jetuara, pra në jetën e përditshme, kur a mungon trajnimi mbi përdorimin e maskës, njerëzit nuk dinë si ta përdorin maskën. Është e kohë që t'i japësh dikujt diçka dhe ai të mendojë vetë se si mund të përdoret. Shembullin keni fare mirë presidentin e Malit-Vit. Në konferencë direkte, mund t'a gjeni video në online, nuk din si t'a vendos maskën në asë një lojë mënyrë, në fund fare lidh ke qafa. Pra, është e kopi apër dikujt një mjetë, pa e ditur këj person së si funksionon këj mjetë, se se të në këtë moment, këj mjetë mund bëhet një rrezikshëm për të. E vërtet. Një pikyçe. Pra, duhet di si t'a mbaj, si t'a vej, si t'a heq, si mos t'a prek, e me radhë. Elementi parë. Elementi dytë është që duke mbajtur një mask, shumë njerëz kujtojnë se janë të mbrojtur. Dhe si rrjedhoi harrojnë gjithçka tjetër, harrojnë distancimin, harrojnë mungesën e grumbullimeve. Imagjinon gjithë shëndetin e tyre t'i avar një copë pëlhure dhe gjithë shpresat i ketë varur aty. Një copë pëlhure para fytyrës tënde, harron gjithçka tjetër. Besoni mua, ajo copa pëlhures tej kalohet shumë kollaj nga virusi. E para, e dyta, efekti i madh është tek kur ti je i smur, që të mos e përhapësh, pra ta mbash virusin brenda asaj maskës tënde. Efekti që të mos e marrësh shumë herë më i ulët. Pra, ka disa elemente kyçe, të cilat nuk janë shpjeguar dhe e fundit, dhe me këtë do e mbyll, ndërkohë që maskat mjekësore kanë certifikim të zyrave për kaste të Agjencisë Kontrollit të Barnave me radhë standarde europiane. Maskat jo mjekësore të bëra vetë, si që a thot vetë fjala, janë të bëra vetë dhe varet shumë nga si u bënë. Pra, për këtë, siguria bie në mënyrë drastike, poshtë në varet shumë nga materiali, varet shumë si është qepur, varet shumë sa kohë e ke mbajtur, si vepron kjo në lavatrice kur e ke larë. Pra, janë shumë elemente, është një diçka e pa provuar.
mekanistikisht një farë blokimi duhet ta bëj, por mbetemi ke pjesa e besimit. Kjo nuk është evidencë tani. Kjo është besim. Kjo është njësoj si të mendosh që shplarja me rakij e gojës ndihmon nga koronavirusi. Ndoshta edhe ndihmon. Por evidencë nuk kemi. Doktor, unë të falenderoj për gjithçka ndave me ne. Faleminderit shumë të mbar dhe gjithë të mirat pas në vazhdim. Faleminderit. Mirupafshim.